Përpara toksa është duhet përcaktu komplet edhe vetë ose është duhet po faktur kyç në vetë stabilitetin e qeverisë Kosovës. Në fakt, vetëm nëse marrim për bazë faktin se në pas këti takimi nuk ka pas deklarim për media, ka të zënë me gjitha që qeveria e Kosovës është e qarë, dhe si e tillë nuk po është në gjendje as të del para medjave dhe në një prononcim të shpjegoj se cilat ishin pikat kryesore, cila është dakordonca për të vazhduar më tutje me qeverisjen e vendit. Unë mendoj që në këtë pikë qeveria e Kosovës i ka mbase edhe ditët e numruara, mund të vazhdojnë për një kohë të caktuar, por sidomos mos marrveshjet mes dy partnerëve më të mëdhenj të koalicionit qeveritar mes PDK-s dhe AK-s rreth toksës ndaj mollrave serbe duket që të jetë një pikë që mund të shkaktojë mbase edhe një ndarje edhe të sjellë zgjedhje të reja, por për mendimin tim kjo është duke u përdorur vetëm si alibi nga PDK për t'i bërë presion Ramush Haradinaj. Mund të jetë vetëm edhe forma të ndryshme tjera të presionit brenda qeverisë për të arritur qëllime tjera të cilat nuk janë mbase edhe publike, por ne nuk mund të spekulojmë se cilat janë Sure. ato, por çfarë mendoj me këtë është sepse bazohem gjithnjë duke u thirrur në deklaratat e eksponentëve kryesorë të PDK-s para disa ditëve, të cilët me një farë doze madje edhe protagonizmi merrnin meritat për vendosjen e taksës ndaj produkteve që vijnë nga Serbia. Ndërsa, do më thonë, zëvëndës kryeministri Hoxha i ka thonë që ka qenë ekskluzivisht ide e imja, po ashtu Kadri Veseli ka marrë merita, dhe tash pas disa ditëve pa asnjë shpjegim të logjikshëm se pse kanë arritur në përfundim se duhet të hiqet taksa përveç se kësaj se SBA po bën presion, unë nuk gjej arsyetim tjetër, ndërsa...